Klepto Endes dhe Eki janë dy projekte që reperi Klepto ja servoi publikut. Edhe pse dikur vendodhja ti ishte në Amerikë, tash një kohë të gjatë ai përqendron në Prishtinë, ku njëkohësisht është duke punuar rreth këngëve të tij më të reja. Se çfarë po ndodh me jetën e tij dhe karrierën, na tregon më mirë ai vet në materialin e parë për këtë mbrëmje. Ishte një rindor koncertet më të përfolura në vend. I ëndruar për shumë kohë, deri në ditën që ata u shfaqën në skenë. E si shduket, ra kjo koncert, që ja mbëlsoj skenën kosovare, pjestarit të TBA, Kleptos. Që më shumë se 15 vite, ai se bashku me familjen, jetojnë dhe veprojnë në Amerikë. Bes Mjeku, i njohur në skenë me emrin Klepto, është antari grupit tashmë legjendar në vendin ton, TBA. Pas koncertit të famshëm të Unikatil, Klepto vendosi të vizitoj pak më shumë vendlindjen e tij, kështu duke mos e lënë kesh edhe muzikën. Publikoi disa klipe në tregun ton, e që më shumë se 3 muaj, ai po jeton këtu. Si qona pe gjumit, dale pi një kafe, edhe tiri do stat kur shqot mas, kur shumë maj hershmi. Kicën e kena të hershu, maj qot herë, dolli me pinë maj kafe, turqin. Dashuria e ti për atë dheon, tash më është bërë ditur edhe për mes këngve e teksteve. Kur mu bëhet bajat tu, shkoj atje, tani mu bëhet bajat atje, apet vi këtu, apo këtan. E kafeja e mëngjesit në shoqëri në shokve të ti, është ajo që e pret Klepton për sa hap syt. Shkjo të veni ku rinë ana, shtu Duplex Lounge. Shumë ven nice këtu, me qilip, lay back. Vina shtu me dosat e mi shpesh të rina, bujna mua vetë, sene vene. Pra kena po glushin këtu averin. Energjik, gazmor, i hareshëm, i dashur e i respektueshëm, janë këto disa gjëra që më së miri simbolizojnë Klepton. Edhe se s'qohëm shumë herët. Edhe pse knasi në kafes me të dashurit e ti e shion mjaft shumë, kur vjen koha për muzikë, çdo gjë merr fund për të. Orë të tëra në studio nuk i bëjnë dëm. Shumicën e kohës që e ka atë lirë është ky vendi ku mund të gjejm Klepton, në po atë vend, ku a i zhvillon dhe prodhon atë që di të bëj më së miri, muzikë. Jena tu i bu tri kong treja. Njone nga ka bu Cricket Beats, nga Donat Bred Vukaj, kena senet tëm ka i bëj edhe me Kitson e Torqen, këtu they helped me out. Një ndër hitet më të mëdha të Kleptos ka qenë kënga Klepto in this beep, e shumë shpejt planifikohet ardhja e një hiti të ri. Një po kësyri me kry shtash për që të muj, një shumë është e qartë, kemi me njësë shpejt. Edhe një bo një video me njëherë. Edhe pse në këngën e tij të fundit, Eki u komentua mjaft shumë për një bashkëpunim të radhës, si me Dafina Zeqirin e shumë këngëtar tjerë. Kë detaj nuk është se ka menduar për të ardhmen. Po mirë është me bo bashkëpunime, a vë kuptan, se bashkëpunimet dhezin ma shumë, ta është të këshyrum. Këshyrum që mërët me bo naj kush naj sen, fort kong të eme pse jo. Sa i përket tregut ton, Klepto për pak kohë do sjell projektin e tij më të ri dhe nuk do të jetë i fundit. Realizimi disa këngëve të reja, por sa të kthehet në Amerikë, është plani kryesor për të.